Herkes. Alkaline Active Plus. Albi Group. Mirë se po takohemi të dashur shikues të Klan Kosovës. Shpresoj që jeni mirë me shëndet mbi të gjitha në këto ditë kur shëndeti është mbi gjithçka dhe që keni pasur një ditë të bukur. Po ashtu ju uroj pasdite të këndshme në shoqëri me neve. Do të flasim për pllakat muzikore ekzistenca e të cilave mendohet se fillojnë në shekullin në 19 e tashmë janë të famshme globalisht me miliona persona kanë shijuar tingujt e tyre e të tjerë janë pasionuar për koleksionimin e tyre. Mendohet se koleksioni më i madh dhe pllakave që pozedon një person i vetëm në botë numëron 1 milion të tilla. Por edhe në vendin tonë nuk mungojnë koleksionuesit dhe pikrisht Hasan Avdyli do t'jeti ftuar jonë sonte i cili ka mbi 3000 pllaka në koleksionin e tij, i cili ka zgjatur mbi 40 vite për të arritur këtë numër. Për t'u kompletuar, pas pak do të diskutojmë se ku i gjen ato, si është i pasionuar pas muzikës zotëriu që e kemi në studio, si dhe do t'na jap edhe disa të dhëna për pllakat më të vjetra që ka gjetur në Kosovë. Nuk do të mungoj as receta jonë, të cilën na e shpjegon Ida. Mirë se po takohemi, Ida. Mirë se po takohemi, Njumsa. Sot po e nisim ditën me një recetë tradicionale nga Errafshi i Dukagjinit. Kemi tirit me speca. Tiritin kemi me shoqëru me buk nga mjeli kalamoqit ose mjeli i misrit. Receta është e thjesht, është një ide ideale edhe për iftar, po edhe për syfër, sepse është shumë e lehtë. Këtu kam speca, kam krem finan, kam gjalp, kam hudër, kam qumsh dhe kam pakës mjell. Fillimisht specat kanë me u pjek, kanë me u pastru nga lëkura. Në anën tjetër kam me i fërgu me pakës gjalp. Pasit që të fërgohën, në të njëjtën tigan që i kam fërgu specat, kanë mu largu specat dhe kam mu fërgu një lukë mjell, kam mu shtu qumshti edhe krem fina mu. Të gjitha këto kanë me hy në furë me djatë president salakis për sipër për 10 minuta. Ndërko, buka e misrit, apo buka e kalamoqit, ka vetë mjell misrit dhe ujtë nëzit, është ajo tipike tradicionale. Kam me hy në furë për 20 minuta dhe kam me qenë gati deri në fund të misionit. Mirë, një kombinim i mirë dhe me perime, por edhe me mjellin e misrit që dukshëm ka më shumë përpashti se sa përdorimi i mjellit të grurit. Edhe është shumë e lehtë për mu përgatit, kështu që është një ide ideale sidomos për syfër. Shumë edhe praktike. Mirë, Ida, fund mbar. Sot mos harroni bëni follow ora e pasdites, Ida poston aty hap pas hapit të gjitha detajet e recetës, çka do që ju ik derisa e sqarojmë këto e gjeni sërish në Instagramin ton. Përndryshe po ndalemi te faktet e ditës për domatet, na flet më shumë Gentiana Qerime. Acidi kumarik dhe aj kologenik në domate luftojnë kundër nitrosaminës, të cilat janë kancerogjenet kryesore që gjenden në cigare. Prania e vitaminës A në sasi të mëdha ka treguar efekte të ulta kancerogjene dhe mund t'ju mbrojë nga kanceri mushkërive. Domatet hynë në mesin e 10 frutave dhe perimeve më të mëdha për përmbajtjen e mbetjeve të pesticideve, andaj lani domatet para se t'i konsumoni. Thuhet se domatet fillimisht erdhen nga Peruja. Ushqimeve do t'i rikthehemi më vonë, sepse tash po flasim për muzike, për pllaka muzikore, të cilat realisht në botë kanë filluar të kenë shumë më shumë vëmendje, qysh prej vitit 2011, krejt botën ka filluar një trend i rritjes, më njëherë prej 2010-2011 ka pas një rritje prej gati 40% shitjeve të pllakave. Por e kemi një person i cili ka pllaka shumë më shumë se gjithë ne këtu në Klan Kosova dhe besoj që ju në për shtëpitë e juaja të pakt janë personat e tillë në vendin tonë, si zotri Hasan Avdyli i cili ka një koleksion të mrekullueshëm të tyre. Mirëseardhët, kënaqësi që jemi bashkë. Delina është bashkë me neve, si çdo pas dite, mirë se po takohemi. Atëherë, zotria Hasan, si filloi pasioni 20 vite më herët, si filloi blerja e pllakave? Po, kështu, koleksionizmi nuk fillon kështu. Po, pe filloi një koleksion? Jo, spontanisht. Jo, nuk është që filloi një spontanisht. Fillon, ti pashamat më herët, ka qenë radio, dhe gjëshëm radion. Tani, nuk më shëti miru radion, dhe e konë që të pëlqenë, ku do kemi blinë një kaset ose një album. Edhe, do më thonë, shkoni blinë atë
çka të pëlqen ai këngëtar, kish ku ekip liga të kanë qenë shtëpijat e mëdha. Mhm. Në qendrat e Prizrenit në Prishtinë këtu. Ka qenë vështirë me gjetë pllaka muzikore? Po, ka qenë. Edhe çmimi ka qenë jo fort. Po, sigurisht, hajde më thon minimum 10-15 euro, për standardin tonë nuk është edhe pak. Edhe ki mujtë një ose dy, si mos ku jenë si nxans apo student, o shumë shtirë. Se ku një fillon dhe kur... Ju keni qenë në gjimnaz në shtatë, moshët e adolescencës? Po, edhe shkon të një plaka ka ndryshe, e ka të në konshtën, që më thonë si ku një roman, nuk më është në... Si një roman, për shemblë, kur ta në konsimin lezu në internet, se ku me mojtë ndorë, se ki kontakt fizik me ta. Edhe është kopertina, cene, tekstet edhe i dedikuash muzikës. Cila ishte plaka e parë që? Plaka e parë ka qenë David Bowie Let's Dance në vitin 1984. E keni këto? Po, po. Sepse e keni sjell disa që janë më të veçanta për ju, edhe që besoj është vështirë me zgjedh prej gjithë atij koleksionit. Po, normal që është David Bowie. Po kjo është e para juja, Bowie, i preferuar ju. Po. Shumë e këmë dëgju, më në kohë me 100 dërhet që e këmë dëgju, për ndoshta me 10. Ka në gjitha përmenë që e di, se këtë ki pat, e qëtë ato, më në dëgju shumë të ndërprej, anë në bëhe, këtë kështu. Të dy anë. Po kështu, me folë tash për plakat, me fillu pej, normal pej mbretit dhe rock'n'rollit, Elvis Presley. Është plaka po që e ka ndru muzikën në rock'n'roll. Bëri kjo nuk është rock'n'roll, kjo është para rock'n'rollit, tipit pa country, si për shemëll ka nga That Is The Right Mama, që ka qene para, Mystery Train dhe Ballada I Love You Because, është shumë i mirë. E tani, hina I rock'n'rollit klasik, si për shemëll Heartbreak Hotel, që e ka pasë Jazz Rock, tani pionirat që Little Richard, Chuck Berry kanë qenë, edhe nuk ka pasë një dalë ndryshim të muzikës deri, mu I mojnë vitin 67. Ja të më përshme në Velvet Underground, në që një gjatë e shtonë. Me design nga Andy Warhol. Kjo është dhe plakat më shtrejta. Është dhe shtrejnë se në atë kuhu ka dojtë ka qenë një rrëmë e rejë muzikës që njerës nuk e kanë, pak nuk e kanë mardë, nuk e kanë kutu edhe mi. Ka qenë ma kontemporane. Ka qenë alternativ punk, po grupet ma vonë që janë formu, ka një inspiru punë për kini albumit, si përshme Ligi Pop, Patti Smith, Ramones, Clash, New York Dolls, ato stilit e më thonë punk, e ka ndru. Unë për veti, e kom po një panajerë dhe 3500 euro kjo. Kështo është rejtë përshkak se është botu shumë pak në akurë në përshitën. Po, për ndryshë e si fakt, njëra prej kopjeve të Velvet Underground plakave është rritur 25.000 dolarë, e cila mbetet ma e shtrejta plak e shitur diri tash. Po, atër nuk ka qenë të shka, nuk është rritë shumë, përshkak se s'ka pas interesim. Interesim, pas taj me kalimin e kohës një është rritë vera, sepse ka pas pak edhe sasi, edhe një është rritë, kretë ndikimi në muzikë të tëre. Dhe kjo ka ndru ka që një rrëmë e re, si gongë Break of Through, Light My Fire, dhe dhe endë, që është 11 minuta, është një vërtit një, kjo psikodelia dhe pak. The Beatles, në Abbey Road. Si pas mindimi tim, albumi më I mirë gjitha kohërave, është kompakt, Come Together, që e kohë dhe Michael Jackson e kërë më avon, kjo është në... Abbey Road. Ma I njohën bo, ndo është të studio të nëve, Abbey Road, edhe ndoshta është album I fundit që ka qenë studion, me si është Late Bee I 70-s, po I fundit kjo është në do më honën... Kure keni blerë? Kjo është këmë blerë në Kroacinë që qenë Pula, në vitin 1980, tash më në me hapë, është edhe... 32 vite kanë kaluar prej momentit kure keni blerë. Dhe Led Zeppelin. Album I parë, kjo ka bënë ndryshim të madhë, se bluesi ka qenë klasik. Ta kanë bërë kombinim rock blues, që onë shumë I forë të mahonë, edhe kanë këtonë këmje si Desert Confusion, shumë me bëni cover të sajna. Robert Plant, Jimmy Page. A keni të shkruajtur se cilën plot? Se cilën, që këto përshemë. E keni shkruar brenda, a? Që hajde që këto për hapëm. Ta shohim. Këto është, e di të këmë lenë në qytinë Pajnë, në Gjemanin 80 nëmën. Në Gjermanin Pajnë, që në ofër Hanovijet në qytet. Keni u thuar shumë pikrisht prej pasionit për ti mbledhur plakat, apo keni pasur utime të ndryshme dhe ju sarë keni u thuar keni blerë? Pa, shiko ata shaj, ku të më gjemë përshamë të që dje, në treng Prizren, dolla, edhe keni një gru nga Shqipëria. I pashë do plaka si single të vogla, ku për shoko nga Herëgjim Pashës. Pa, shumë Herëgjim Pashës e një huem, se nësë me morën, ko nga regjës I shenë, marrë... Ku do që shkoni I ndjekë? Dhe ka kisha dollu
Black Sabbath. Black Sabbath, Paranoid, që është një album legendar i metalit. Ëh. Janë thonë si baba i metalit, është se janë babgjyshe, i kanë bërë ka 70 vjet, si Ozzy Osbourne këto. Ëh. Ëh, legend album si Paranoid, konga Iron Man, War Pigs, trend. Është brenda albumit. The Dark Side of the Moon nga The Pink Floyd. Kjo është edhe domethënë çdo koleksionues duhet ta ketë në koleksionin e vet. Ka kohë që e keni edhe këtë? Këto janë të gjitha të vjetra. Këto janë albumet të me kryesore të secilit band që po prezantojnë. Këto shkupin 88-ën. Këto shkupin. A është fëmi lart i kësaj nëse shitet? A është më e rrallë apo nuk? Po mbar që pa tash mbar të botimet e para në më shumë mashtrejt. Si këto, se këto ribotimet janë 20-25 euro. Pa marë parasysh kush është. A vjen vetë underground, ani jo plaketë të tjerë, si skovlet, kushto 20-25 euro, a më ri botim. Po, patjetër, nuk është origjinali botimet e para. Edhe Rosti Artin që e kam më për shef. Është një vetëm do të thënë këngëtar që pëti të sport, si thonë, ka bërë bajat kur. Asnjëherë. Dhe kam pas fatin kam qenë koncert i natën ndën. Dhe ka të koncerte shumë, po katë që kam më marak, kam qenë domthonë Rosti Art, AC/DC, Bob Dylan, dhe më ka metë vetëm edhe Ozzy Osbourne. Kom pas në shku këtash në Čeki në Pragë, ka pas koncert për shok pandemijës. E kam një shok atje që punon në Evropën e Lirë, më ftoj atje halin koncert, po që për shok pandemijës... O anullua, e uroj që të mbaj së shpejti dhe ta përjetoni edhe Ozzy Osbourne. Normal, të kaluat Michael Jackson, Thriller, të akum da vërtit që ka bo... Vlefta kësaj albumit është shumë e vogël. Për shkak se nuk ka shpi në botë që i kanë gu muzikë. Nuk e ka, gjithë e kam blirë. Tu mërë me gjithë me 3 euro, 4 euro, 5 euro, dërë pa në ajire dhe këtë, se gjdo shpi që i kanë gu muzikë, e ka pas. Michael Jacksonin, këtë kanë të mjërë, I Wanna Be Started Something, Girl Is Mine me këtë, që e këmë Paul McCartney, Beatty, Thriller, Pretty Young Thing. Gjitha këngët më të famshme dhe ADCD e Rodhës. ADCD, që është grupi i preferum dhe është në majë. Kam qenë koncert. Të tyre. Ka që nëndër mi po këta koncert dhe janë vërtit fantastik janë. Who Made Who, albumi, apo jo? Kjo është muzika për një filmit Maximum Overdrive, dhe jërë. Edhe është Hell's Bells, You Shot Me Out My Long. Edhe të fundit, ndërma të fundit, të kisha do Iron Maiden. Si mbas me ndimit tim, albumi fundit, klasik, hard rock klasik, po kjo, se e tani ndryshon grunge, nirvana, atë ndryshon. Se këto deshta me dual, i keni për cilë kaq shumë, që është prej moshës të tebe 14-15 qare, dhe njëri kaq mirë muzikën, si do të na përshkruar e cilë ndryshoj nga Elvis Presley dhe rock'n'roll i ti, gradualisht pam, shkuam në hard rock, si e përjetoni kretë ndryshimin e muzikës për 40 vite, ju personalisht, si pasionuar pas muzikës? Muzika është si një univers, s'ka fund. Sa ma shumë që eksplorën, ti mëson dhe bësh ma mara. Gjithë mund të shka tre, kur s'mu që më thonë i ditë gjitha. Dhe në ku me ndu më një ku, të ashtë ku përndoj pas në thonë s'pas në ditë kur gjion. Po i ndjekni artistët e ri, apo jo? Ju jeni të pasionuar pas legendave të muzikës? Dhe muzikës, se kjo është e pavdekshme. Ta është ka ndollë treja, për mindimin tim, në shekullën i steni, një album i mirë nëse të gjindit mas 20-30 vjetë, nëse në gjithë në shite, ajo ka vlerë. Në mindimi ti në shekullë njësë një vetëm album i Adelet njësë të një do të bjetuar. Dë vërti, do tjetë të ta gjësh mas 20-30 vjetë në shqitore. Që tash dhe tash më shku në për shqitore të dishëve, pasim pa në ajire, shëto kemi gjithë Beatles, e të këtën, pavdekshën, edhe shiten. Po nuk ju pëlqenjë këtu këngë të reja, apo ndoshta nuk i dëgjoni shumë që edhe mi u dhën raste? Që më hosë, pedi? Nuk gjurmanë në ndoshta? Jo, jo, pak, dukur që jo pak ma i risi ti pritonë edhe me dëgju disi. Aha. Adin, disi, më thushë, apë se... Se e pëshantë. Po, dhe, adin. Ka, për rralbe pak, se ta shumë me dëgju top listën, për shumë top 100 billboard, ka 80% e rap janë, thuj, se nuk ka e gjenerata ime. Dhe ju jeni orientum ka rruku. Po nuk ka, edhe Elvis Presley nuk ka gjenerata ime, a kukaj, s'kam qeni linde ku kanë kënduaj, a mo, a ka vlera, për të mëzikë. Ama kur bojmë një ndarje rock edhe rap, të paku nuk mungan në listën e rockerave. Gjithmonë ndajnë nga repera tjerë, po ju keni dëgju të pakun, a as të pakun. Telefonia Dreamin e një atë, ka në tina që është, a e të shka, në repi është, mëzikë e lirë. Nuk është për ju. Mëzikë e rock e mëzikë, ka thonë minatorit e...
vokalista muzikë shtrejt, është në rap, mush me bo me një kompjuter, me diçka mush me bo një kongre, ndërsa rock janë ndryshe. Gjitha ato instrumente dhe aranjim. Atë një grup bashkë edhe... Po e shohë në Zmije Pagarushën. Po normal që edhe në Zmije Pagarusha që është me pavdekshë, me bilbili Kosovë, si e thonjë. E këto më treke ku më gjithë shtu në Prizren. E hershme, apo e keni marë më vonë? Ka një 10 vite. 10 vite që e keni. Cilat këngë i ka brenda? Po, i ka Barishën. Barishën pa tjetër. Do më në më ljullje, po... Që do hitet e sajnë. Hitet e sajnë. I hershme i gotoni Zagrejtet. Dhe fundit, kjo më befasoj se une natyrisht që i shpletova edhe para emisionit, u befasova që shurreti dhe Luri është në mesin e plakave të cilat i ka zotri Hasani. Po, to akum marrë të në Prizren, plaka 86-ës, të shanshtë, to akum marrë në fillim 87-ës. Edhe e ruj, nuk i di dhe shurreti apo si dhe këto, edhe në është shumë e rallë. Mundë dhe me bo pythje publike, a e keni zonja shurrete në koleksionin tua, apo jo? To kanë qenë kongë folklorike, me qëftelia, se të kanë du, kanë qenë stilin ndryshe, me qëftelia, me e këllë, edhe është... Këtu po besajt, po e shohem, a jo, më duke që është edhe shkurte pisa. Ja, jo, këtu... Nuk ishte në këtë pisa. So, anë dëgjoni edhe pjesën Shqip, dhe so atjera keni në koleksion Shqip, apo pak besajt është krasuar me nërkomtare? Po, i kam ma pak, më hëngë të... Kanë qënë qaminin e vogël të, kanë qënë plaka të single dhe më të vogëlja, që dhe një ako marën të për kuriozitet, që ndëgjaj dhe gjitha, dueti Sali dhe Ferizi, jo një single të Luzoj Fusha, Luzoj Mali, këto nuk o një që nuk e njekat këto, në kom pas fatën që e kom gjitha dhe këto, edhe erushë. Edhe erushë edhe këto në koleksionin e ujë. Gramafona, jeni pasionum si kur për plaka, po keni në numër matë vogël? Po, kam, ja, një 2-3 gramafone i kam, zërimin e mire kam, dëgjoj, se muzika ndohet dëjushe, me pa zërimin e mire për me ndjia ta. Po veç, a dalën edhe prej plakave, për shumë originali që thatë është shumë shtrajt. A shumë shtrajt për shkak që e ka kualitetin e zërit më të mirë, apo veç është prodhu më pak? Jo, mire kja, të pyke me vend, se thoi. Se këto botimet e vjeta kanë qenë ma... ma originale. Dhe të reja që pashon kjo Iron Maiden, po se mojnë që zimi digital, është mojnë nga CD-ja. Të mojnë dryshe mundet me pas pak tingullin. Për shtë originale ma shtrajt pak, se është ma natural zëri, edhe... Ta e për kualitetin. Po, ka 4 ritualin. Për natyresh, për diko si jo që e keni dëgjuar shumë... 4 ritualin e vete, mere, qëtë, se të rëzilë. Ki kontakt fizik, që më mojnë, edhe ndjenë dryshe. Edhe, se CD-ja ka zërin pak... që më thonë si digital pak i fëtop, si e thonjë. Nuk jo jepë ngrotësin e plakës. Po, qashtë, nukon një edhe është më ndryshe. Po, keni edhe CD-a, nuk keni që s'keni edhe CD-a dhe kaseta në koleksion. Janë edhe ato me mira, apo më pak? Po, kaseta një 1000, 1100, që shdo, CD-a që duhet një 800, 900, janë. Sa sakti keni, sepse unë përmenda, mbi 3000, e dini me shifër sakt, sa i keni? Po, 3100, që shdo, 200, janë. Një 3100, 200, ka ma shumë samqim, ka ma shumë t'in Kosovë, shka s'ka. Edhe në smunët me ditë një edhe, ka koleksionues ndryshëm si... Cëllët janë të pasionum pas tyre. Po, zotri Hasan, ja keni trashëgu familjes këtë pasionin t'uj për koleksionim dhe për muzik, dhe një hurit t'uaja për muzik? Pa, jo bashkë, ta trit janë ma shumë prej me digital, me ki janë pasionum me... Dhe më hëndë gjitho generatë i ka ato dvetë, tash më hëndë stilin e vetë, tash të 800-900, tash në dëgjot hip-hop, rap, po në konë njëjt, ma petë, më hëndë, disha konë dëgjon për shumë në internet, ajo jetë, kështu kalon, nuk jetë memorie, ose kur si mirë boni njëri një, në dalën, tha, muzika në internet ose me ngonë një hamburger, a isë tjetë memorje. Dishka e shpejt, që kalon aty, e? Kalon që shpejt, dhe se plaka është në dishka dryshe i kushtu është muzikës, edhe ndëgjën, ma ndryshe ndjenë.
Okay. Po, me sa apo I shoh, të gjitha janë në gjendje shumë të mirë, fizike, sidomos kopertinat, si I mirë mbani, 40 vite kohë, shumica patën 30 e diçka vite, e, po, këto që I kemi në studio. Po, normal, që e përshamë që kjo maj vjetra. Kjo maj vjetra ishte. Dhe është në gjendje të mirë, po, nuk I kanë humbur ngjyrat, as forma. Pa, po, që përshamë, kjo është I gotoni, sa të kodo I banë duhan vigja. Natërështë. Kjo është I Jugoslavijës, kopertina o pak ma, ma e dopt, I banë duhan vigja, sen, që kjo, Kjo mund më mbijetu kohës doshë edhe 50 vjetë. Mm-hmm. Se jo kopertina shumë ma me kvalitet, po për edhe më anglezë. Okay? Edhe o 180 gramës, nuk mund më shtremu me ullë dëmtu. Edhe o, si pas me ndime edhe 100 vjetë që mbijeta. Kuj keni bo hapsirë? Keni shtëpinë e madhe, apo e keni një studi jo, dhe qansë? Kuj keni bërë hapsirën? Një dhomë. Një dhomë e keni për po, për, muzikë? Po, për sen, koleksionin tuaj. Sen, si, ka DVD-a filma, si do mas, mm-hmm. atë vjetër. Kam pasi nuk bëjmë western shumë. Western kam dukun 300 I kam. Kam albumet sport, se me sport jam morë ma herët. Mm-hmm. Gazeta ndryshme, shka ako morë e rujë. Dhe ma honë, të janë kujtime. Zhë njona ka të, a edhe Ross Stewart e ka një ka album të thirët Every Picture Tell a Story, të më hënë gjdo fotografi e ka të story në të vimin e vetë. Edhe kjo, po ta shet pëjto një, një persona, një vend saktum. Për shumë e ndëm kujto në viteve të edhejta, ku një shok e kam blenë, për shumë e kam blenë shkorpion, sat, kemi shku bashkë, kemi ndëgju, kemi diskutu, ja ka e mirë, ja kjo e ma, ma pak e mirë. Uh-huh. Shumë interesant, të më hënë gjithë mund tjerë në kujtim kjo. Lidhë me diçka. A keni meq, andëm falë, Dilina, a keni meq të cilët them, I keni infektu me pasionin e ju që kanë edhe ata në koleksion o, të tëre? Po, në prezident, si thash ko gjeneratat ma dy jetëra, janë ma shumë mjek, janë, dhe më gjenë njerëzi që janë të artit pak, ko avokata, si janë, që më njerëzi që kanë kërë shkollë, se në janë pak e njojnë me artin pak më ndryshe. Pak më shumë. E, ka në prizeren ka, dhe së në gjërata pak më e këta të rritë pak më... Më pak. Më pak. Po të shka t'ju pysë kur I dëgjoni, nëse e caktoni kështu një ko, a I këtheheni vazhdimisht albumeve të njëjta, apo e bëni si një rand që t'ju dëgjoni gjitha që I keni? Po, I, më kjo, kjo ven, pyke me ven, se thonjë, ta shti janë 3.000 copa, mm-hmm. duhet 10 vite, njën dit me ndëgjue. Ai bo ato kasetat aty të tëra. Po, ma shumë, kështu, kur ta shet, dëshka si të përkujtojnë ma shumë aty, lidhë më honë me... Dështë edhe me disponim të një. Po, me disponim, ashtë kjo metal, kjo muzike rëndë, është. Mm-hmm. Kjo është të në më ko pak manë qepë në dëgjue. Mm-hmm. Ashtë ma shumë dëgjoj baljadat, ashtë ma si e Shkorpion, së Bajenada, nëse... Këtu, Me kalimin e moshës, po I këthejeni ndoshta muzikës ma të qetë, Po, qashtu. Edhe pse Ozzy Osbourne e përmendët që... Po, Ozzy Osbourne është në majo. Ju ka mbetur pik koncerti që u anullua. Po, ka qenë majo, është një për nëntorë, tash ndoshta do të... Ka do të pot një datë e re. Po, gjithë kjo pasion për të dëgjim muzike, po për të prodhuar ose për kënduar, për të bërë muzikë me ndonjë instrument, keni provuar apo pasioni juaj është i drejtuar në këtë aspekt, të në dëgjim? Pa, pak vojnë, një morën edhe me sport, që s'ku mujtë I dyjat bashkë atë, edhe pak akustikës, gitarës akustike, mundohën a pak me, kështu. Po, për shumë, akustiko Bob Dylan, që në është një është, tekst, është poet, ka vitu edhe qmimi për... Nobel. O për me dëgju Bob Dylanin, në kam qenë koncert I nga. Ajë nuk ka bashkë për koncert, në është për dhomë. E për me dëgju Bob Dylan, do të me ditë edhe gjuhën mirë. Mm. Se ajo I ka o, tekst kruz, I atashëm, ka pas kong, që është në Blowin' in the Wind, The Heart's Gonna Run a Fall, Master of War, që janë kong protestuse, ku në Amerikës Vietnamit ato, janë kong tekste vërtit shumë të mira. Së tri asan, knatësi që ju patëm dhe shumë përjetemi mirë me I prejkë edhe me I po disqet, po ka gjetra muzikore, plakat e koleksionit juj. Faleminderit që ishet me ne bashkë. Faleminderit. E, ne po vazhdojmë flasim për pllakat e përmenda dhe në fillim që në vitin 2011 u bën një kalim I çuditshëm I fillimit të blerjeve të pllakave. Gentiona Qerimi do të na sjell më shumë detaje se pse u rrit po kaq shumë numri sidomos vitin e kaluar e I blerjes së pllakave në botë.